Pasi dëgjuam disa reagime nga dita e zgjedhjeve sot në Tiranë, po lidhemi tani përsëri me korrespondentin ton Armand Mero për diskutuar rreth atmosferës së ditës sot me në Shqipëri. Armand. Po, Laura, pavarësisht dilemave dhe shqetësimeve që i paraprinë ditës së sotme, procesi ka shkuar përgjithsisht normalisht. Përjashtoi një rast në Sukth të Durrësit ku një person hyri i armatosur në një qendër votimi duke marrë prandaj kutinë e votimit dhe duke shkatruar më pas materiale zgjedhore, por që u arrestua nga policia. Episodet e tjera kanë qenë të përmasave të vogla. Natyrisht edhe në zona të ndryshme ka patur probleme, por kanë mbetur gjithmonë të izoluara. Në të vërtetë votimi ka nisur normalisht dhe në kohë në të gjithë vendin, duke përjashtuar disa qendra votimi në Shkodër, kryesisht në Tiranë, por dhe në disa qytete të tjera, mbështetësit e opozitës ju përgjigjen thirrjes së mbrëmshme të kryetarit demokrat Luzim Basha për të organizuar protesta paqësore, duke shprehur kështu kundërshtim ndaj këtij procesi që opozita konsideron si farsë. Opozita gjithashtu ka denoncuar raste si pasaj të blerjes së votës apo dhe presion të ushtruar ndaj punonjësve të administratës për të marrë pjesë në votim. Në fakt, pjesëmarrja duket se po perceptohet si sfida mes shumicës dhe opozitës, e cila përveç bojkotit të saj ka bërë thirrje dhe qytetarëve që ta braktisin ditën e votimit. Deri në orën 15, sipas të dhënave nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pjesëmarrja rezulton të jetë mjaft e ulët në nivelet e 15.5%. Në këtë betejë të interpretimit politik të pjesëmarrjes, opozita mund të dalë fituar jo vetëm sepse ajo dy ditët e fundit i mshoi këtij fakti, por edhe sepse mungesa e saj automatikisht çon në të paktën mosmarrjen pjesë të mbështetësve të vet. Nga ana tjetër, ajo pjesë elektoratit që është e pavendosur nuk kishte asnjë motiv për të përfshirë sot në një proces me një rezultat të ditur. Nuk përjashtohet as fakti se dita e sotme me temperatura të larta ka bërë që të jenë të shumtë ata që janë drejtuar plazheve. Sikundër, nuk duhet të harrojmë se edhe situata që i parapriu ditës së sotme dhe frika për plasje të mundshme ka patur efektin e saj. Në fakt, ajo që është për të theksuar është fakti se janë të parat zgjedhje për të cilat vëmendja nuk ka qenë të rezultati, por të çështja e sigurisë, pra nëse do të zhvilloheshin qetësisht apo do të rrezikohej një përplasje. Të gjithë kujtojmë se opozita jo vetëm nuk u përfshi, por këmbulli fort se ajo do të pengonte me të gjitha mënyrat zhvillimin e zgjedhjeve të sotme, por ishte një presion i lartë ndërkombëtar, ndëhyrjet e komunitetit ndërkombëtar si nga Bashkimi Evropian ashtu dhe nga Shtetet e Bashkuara, veçanërisht 48 orë të fundit të përpara ditës sotme, të cilat duket se patën efektin e tyre dhe në mbrëmjen e së shtunës, kujtojmë se kryetari demokrat Luzim Basha përveç thirrjeve për bojkotin e zgjedhjeve, deklaroi se partia ai personalisht, po dhe partia e tij demokratike janë kundër rrugës së dhunës, e cila siç tha ai, ishte vetëm mjet për të penguar procesin e sotëm, por që do të kishte kosto të rënda sociale, ndoshta dhe humbje jete. Laura. Faleminderit Armand, në minutat e fundit të këtij emisioni do të përpiqemi të kemi një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me korrespondentin tonë në Tiranë, Armand Mero. Po lidhemi tani sërish me korrespondentin tonë në Tiranë, Armand Mero. Armand, procesi zgjedhor po shkon drejt fundit dhe siç duket momentet e rrezikshme në të cilat mund të devijonte situata janë të kaluar, por megjithatë kriza politike në Shqipëri mbetet ende e pranishme. Apo jo? Po, Laura, ashtu si që thate edhe ju, te kalimi i këti momenti është vetëm ka përcimi një faze delikate, por në të vërtet problemet të mbeten po aty. Duhet të kujtojmë se dalimet mes qeverisë dhe opozitës janë të tejskajshme, qëndrimet e tyre janë krye këput të kundërta dhe duket e vështirë gjetja e një rrugë të mesme. Por nëse do t'i referoheshim trysnisë komunitetit ndërkombëtar dhe thirrjeve të tyre, atëherë çështja ishte do të jetë hapja një dialogu mes të dy palëve. Nëse kujtojmë këtu deklaratat e zëvendës ndihmës së sekretarit amerikan të shtetit Matthew Palmer për zërin e Amerikës, ai tha se Shtetet e Bashkuara presin së pari rinisjen e një dialogu mes dy palëve për reformën zgjedhore. Zoti Palmer kujtoi se ka një projekt të bazuar në rekomandimet e ODIHR-it dhe se ky projekt do të duhet të miratohej, të kishte një marrëveshje me të në mënyrë që siç u shpreh ai, zgjedhjet e ardhshme të jenë sa më
transparente. Po ashtu zoti Palmer kujtoi i vuri theksin dhe në faktin se nga të Shtetet Bashkuara do dëshironin që nga të gjitha palët të kishte një ripohim të mbështetjes së tyre ndaj reformës në drejtësi, ngritja e institucioneve të reja dhe veçanërisht gjykatës kushtetuese konsiderohet të një rëndësie parësore për ecurinë e kësaj reforme, por dhe për ecurinë e vetë vendit. Po ashtu nga Bashkimi Evropian kemi gjithashtu thirrje për dialog dhe Bashkimi Evropian në deklaratat e tij të fundit ka theksuar se vendi ka nevojë që të eci përpara me reforma. Të kujtoj Laura se në muajin tetor vendet anëtare të Këshillit të Bashkimit Evropian do të duhet të shprehen për hapjen e bisedimeve me Shqipërinë dhe ecuria e zhvillimeve në këto 2-3 muaj ndoshta do të jetë përcaktuese edhe për vendimin e ardhshëm të Bashkimit Evropian. Laura. Faleminderit Armand, ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana me korrespondentin ton Armand Mero, i cili na njohu lidhur me situatën e votimeve në Shqipëri.